politikanët janë aty për edhe për një strategji politike, pra për të bërë për të luetur kartat e tyre më të forta, që do të thotë nga një ran pozicioni geostrategjik që mund të kenë fqinjësia me njëri tjetrin. Ne kemi parë edhe shumë shembuj brenda Unionit dhe gjithë konfliktet territoriale që mund të kenë dhe që i kanë sjellur brenda Unionit. Pra ajo që mua më intereson më shumë është të shikoj se si mund të luhet në thonjza loja nga ana e liderave politik të Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të mund bëhen tërheqës në syt e Unionit. Këtu përmend shpesh edhe Open Balkans. Tani duhet parë në fakt dokumenti mbi cilin është punuar, sepse unë personalisht për shembull nuk kam lexuar një draft paper, një draft dokument mbi të gjithë detajet që mund të ketë. Që do të thotë në momentin që flasim për Ballkanin e Hapur, patjetër që duhet kemi dhe një autoritet konkurrence. Pasi pikërisht edhe tregu unik brenda Bashkimit Evropian funksionon kaq mirë dhe është demokratik pikërisht sepse është një autoritet konkurrence që mbron vendet që nuk janë aq të avantazhuara dhe nuk prodhojnë aq shumë. Po ja, dhe kjo shpjegon. Ju thatë që nuk keni lexuar një draft për Ballkanin e Hapur. Procesi i Berlinit e ka një autor, është kancelari gjermane, është Bashkimi Evropian. Ndërkohë Ballkani i Hapur ka autorsinë Rama Vučić. A është e gjitha çështje egoje kjo pastaj? Atëherë un sa herë që kam dalë edhe kam ndërhyrë në intervista të ndryshme, më shumë jam bazuar tek modelet që janë ndjekur tashmë, pra duke filluar edhe nga Beniluxi, edhe se si ka filluar në fakt Bashkimi Evropian, pra tre vendet, Belgjik, Luksemburg dhe Holland në vitet 50, dhe ky shkëmbim ekonomik dhe tregtar që inspiroi dhe më vonë bashkimin ekonomik dhe më vonë politik që siç e shikojmë sot. Prandaj mendoj që nga deklaratat politike që vetë kryeministri Rama por edhe Vučić kanë përmendur është paka shumë i njëjti model. Pra, mendoj që janë bazuar shumë tek ky model, por sigurisht duke qenë që dinamikat janë të ndryshme dhe brenda këtyre vendeve, pra siç e tha edhe zoti Bumçi, Serbia mund të jetë shumë në avantazh për sa i përket lidhjeve tregtare ose ekonomisë më të fortë që ka, po. Të ekonomisë më të fortë që është në fakt një fakt. Mund të flasim edhe me shifra këtu, por sigurisht ajo që duhet parashikuar dhe që mendoj është shumë e rëndësishme është pikërisht autoriteti i konkurrencës. Përndryshe sigurisht që Shqipëria rrezikon të gjendet në një pozicion të disfavorshëm. Dhe për të përgjigjur pyetjes Erlan, nëse nuk do të kemi nuk një po negociata, rruga vazhdon pa diskutim.